Uhura, si që është ajo e në PPS? Faleminderit shumë Aner Grisa. Them drejtën, kjo është një histori në veti. PR-s në pushtet të lëvizjeve vendosës është një çështje që është ngritur në opinion dhe është bërë si mesazh politik shpeshherë dhe është etiketuar edhe shpeshherë institucionit të Republikës së Kosovës. Natyrisht, institucioni në këtë rast Prokuria Speciale ka zhvilluar hetime dhe ka bërë veprimet me të cilat janë thirrur në kompetencat dhe përgjegjësitë e tyre. Dhe them drejtën, ne kemi pas bastisje, domthonë institucionet tona kanë pas bastise, por deri më tash nuk kemi pas ndonjë rast që është arrestuar, që kanë gjetur apo kanë hosur zyrtarë me të cilët janë kanë pas përgjegjësi apo kanë pas elemente të dyshimta. Ju e shihni shumë mirë që sot Prokuria Speciale vetëm ka bastisë me urdhër Prokurisë Speciale, ka bastisur Policia e Kosovës dhe janë morë, jam bastisur disa lokacione, domthonë jam 12 lokacione shumë të rëndësishme që e kanë konsideruar, por gjatë këtyre bastisës ne kemi parë nga deklarata që ka shtuar edhe Prokuria Speciale që kanë sugestuar disa prova me të cilën janë disa laptop, pajisje, shtëpiza, telefona, simkarta, shumë të tjera. Por ende nuk kemi persona të arrestuar dhe kjo është gjë që besoj që do të jetë edhe çështje shumë e rëndësishme në të ardhmen se si do të merr epilog përfundimtar me sa këto akuza do të ngritet, cili kush janë ata. Por deri më tash kemi pasur vetëm një ngarë politike mes vetëvendosën këtë rast edhe ish zyrtarëve të këtina institucionit dhe që është shpesherë është ju ka dhënë epitet partijës PSD-s që është në këtë rast është vetëm në natyrën e një kritikut apo në një këndvështrimit politik. Por ne edhe çdo subjekt politik duhet të rjekët nga presioni publik edhe si nga gjykata, sepse, si që tha, zyrtri bardhi nëse zgabaj, shkurja në seancë, presioni i tillë, jo vetëm që e pengon institucionet, po krijon një përshtypje dhe një mosbesim tek institucionet, këtë rast të sistemit drejtësisë, por duhet t'i ofrojmë mbështetje institucionet, sidomos prokurisë së shtetit dhe policisë. Çdo formë tjetër që është prezantuar nga ministrat apo nga institucionet tjera rreth natyrës së tillë, besoj që nuk është në dobi të proceseve dhe natyrisht do të luajë rol negativ edhe në pengim të hetime, po edhe në presionin që mund të ushtrojë në aspekt politik edhe në procedurat si që ka Prokuria Speciale. Dihet që kompanitë publike kanë shpeshherë procedurat të tyre brenda institucioneve dhe është një fushë tjetër që si duhet zhvilluar këto procedura në dhënien në shfrytëzim apo në partnerat publiko privat. Dhe besoj që ligji dhe udhëzimet administrative e përcaktojnë formën me të cilën duhet të procedohet çdo institucion. Ju e keni vërejtur që kjo çështja e MPB-s ka qenë politike qysh nga ditët e para, edhe nuk do të them as që ka pasur mirë, a që ka pasur keq, por kjo kësaj do t'i jalojnë përgjegjësinë Prokurisë Speciale në këtë rast, dhe do t'jetë shumë e lirë në zhvillime e hetimeve. Presionet publike, kërkesat, padit, shpeshherë e dëmtojnë procesin, sësa e ndihmojnë procesin, si që thashtë dhe me herët, por rosti bastisës sëtë është për të lavdruar Prokurinë Speciale, por ju të themi ne edhe të kryim mesaj politik edhe nga PSD-ja, por edhe nga vetëvendosja, por ne do t'i lëmë të lirë dhe do t'i mbëshpunojmë me këto institucione, sepse është mekanizmë shumë e rëndësishëm që duhet. A ka shkelje apo nuk ka shkelje, se cilin nga procedurat e tila mund të hasën do një procedurë, po janë institucione me të cilin e përcaktojnë. Ne gjithë herë kemi por kritikat të oshpra, si në mas në këtë proces, po asë njëherë nuk ka përfundu me një epilog që është diskutuar në opinion publik dhe besoj që ka tingëlluar shumë keq në pengim. Dhe për këtë arsye Prokuria Speciale ka zhvilluar apo këtë rast ka bastisur 12 raste, 12 lokalitete që gjatë këtyne sekuestrimit të këtyne prove prismi rezultatet në të ardhmen, se çka ka nxjerr, çfarë rezultate dhe çka është duke ndodhur në këtë rast të hetimeve që është targeti Prokurisë Speciale. Dhe për mua, person apo si hulumtues, dëshiroj që kërkoj edhe nga partitë politike që kur ka raste të tilla të distancohen nga presioni publik dhe politik që ndoshta shpeshherë dëmtojnë dhe krijojnë një opinion shumë të gabuar se sa që ekziston në fakt. Megjithatë, pra përmes njoftimit të prokurorisë bëhet fjalë për një kontrat për ndërtimin e 4 objekteve afariste banesore që kapin vlerën prej 120 milion eurosh.
si duhet të konstatohet o